Specialistët e trafikut urban dhe interurban të DVP Korç arestuan në flagrant shtetasin DP, 42 vjeç, banues në Korç, pas ju kap në lagje numër 4 Korç duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Pogradec referuan materialet në prokurori, ku filloi procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasit UZ, 60 vjeç, banues në Pogradec, pas i dyshohet se i ka dëmtuar murin bajtës të banesës dhe ka futur materialet të ndryshme në bodrumin e banesës të komshiut pa dinin e ti. VQ, 42 vjeç, banues në fshatin Bishnic, Pogradec, pas u kap duke transportuar me një automjeti furgon, një sasi druzjari të prerë në mënyrë të paligjshme. TB, 53 vjeç, banues në fshatin Qyraf, Pogradec, pas i dyshohet se ka kanosur me fjalë nëpërmjet telefonit një 53 vjeçare. Gjithashtu, po nga këta specialist u referuan materialet në prokurori dhe vijon puna për kapjen e shtetases. KB, 26 vjeqe, banuese në fshatin Qoraf, Pogradec, pas i dyshohet se i ka marrë pa të drejt bashketuesit të saj, dy fëmijët e tyre të mitur të moshave 52 vjeq. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Maliç referuan materiale në prokurori dhe vijon puna për kapjen e shtetasit VB, 40 vjeq, pas i në fshatin Lozhan, dyshohet se ka kryer punime e ndërtimi, pa leje dhe ka prerë dru në mënyrë të paligjshme.